do të vendosim një parim të ri, jo gjobë në vizitën e parë. Parimi jo gjobë në vizitën e parë do të bëjt të pamundur shfaqen në befasi të ca inspektorët e dera dhe vendosjen e një gjobe ose mos vendosjen e saj në bazë të marveshjes së heshtur, por konkrete mes inspektorëve dhe biznesit, vizita e parë s'ka gjobë. Ka vetëm regjistrim të problemit dhe këshillim. Dhe kjo do të bëjë që vizita e dytë të jetë me një afat të përcaktuar, pra mes vizitës së parë pa gjobë dhe të dytës nuk mund të ketë shfaqje të befasishme atje se erdhën në festat e vitit të ri dhe një inspektor X apo Y do të blej një gjel deti plus, por do të pritet afati. Sot, inspektorët e datimeve nuk shkojnë dot më ku duan, nuk rrinë dot më sa orë të duan, as në kafene, as në një biznes, sepse janë të gjithë të pajisur me GPS. Dhe të gjitha lëvizjet e inspektorëve tatimeve në Republikën e Shqipërisë, ata terrenit flas, ndiqen online nga qendra.